Përshëndetje të gjithëve dhe gëzuar vitin e ri 2020. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, por si fillim njemi me titujt kryesor. 2 persona, një burrë dhe një grua kanë humbur jetën në një aksident këtë fillim vit. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në zonën e Porcelanit në kryeqytet, ku nga përplasje 2 makinave kanë mbetur viktim 2 kalimtar. Policia ka shoqëruar 2 drejtuesit e mjeteve. Dëbohet nga Tirana drejt Turqisë mësuesi 41 vjeçar mbështetësi i lëvizjes gyleniste. Autoritetet shqiptare pas përfundimit të dënimit të tij për hyrje në Shqipëri me pasaportë falsifikuar e deportua në vendin e origjinës. Banorët e Thumanës janë ende të paqartë për strehimin e tyre me bonus qeraje, madje ato kanë bërë një grevurie 24 orëshe kundër vendimit të bashkisë për daljen nga ambientet e hotelit në datën 3 janar. Për situatën ka reaguar kryebashkiaku i Krujës Artur Bushi, i cili fajson opozitën që sipas tij ka keq informuar banorët, duke i përdorur politikisht. Tragjedi në familjen shqiptare në Australi, babai vret vajzën dhe dhëndrin marmëzjarri pas një sherri në prag të vitit të ri. Pas ngjarjes, babai 55 vjeçar në kushtet e tronditjes qëllon veten dhe ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Shqipëria beson se presidenca kroate e Bashkimit Evropian do të shtyjë përpara procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi në letrën drejtuar homologut kroat shpreh bindjen se Kroacia do të bëjë gjithçka që Shqipëria të marrë çeljen e negociatave. Familja Vronjate mbetet pas tre pas flakëve që ranë mëngjesin e sotëm në banesën private në lagjen Partizani, kur familjarja kërkon ndihmë që të sigurohet një stre për të kaluar natën. Australia vion luftën për të vendosur në kontroll flakët e zjarrit. Meteorologët flasin për ditë tmerri gjatë shtunës dhe as pak premtuese për përmirësimin e situatës, pasi temperaturat do të regjistrohen mbi 40 gradë. Zjarri ka lënë pas 7 vdekur. Ishim këto titujt kryesor dhe vjojmë tani gjërësisht, duke nisur me një lajm të fundit. 2 persona, një burrë dhe një grua kanë humbur jetën në një aksident këtë fillim vit. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në zonën e Porcelanit në kryeqytet, ku nga përplasja 2 makinave kanë mbetur viktim 2 kalimtar. Policia ka shoqëruar 2 drejtuesit e mjeteve. Për më tepër detaje, ne do të lidhemi tani me gazetaren ton Doriana Bezat. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Endri, ashtu siç e thatë edhe ju, një aksident i rëndë ka ndodhur pas ditën e kësaj dite, kur 2 persona kanë humbur jetën si pasojë një aksidenti. Bujme nga policia e Tiranës më kanë konfirmuar se si pasojë e përplasjes të 2 mjeteve, njëri prej mjeteve ka mbetur në vend, ndërsa mjeti tjetër ka vijuar lëvizjen, ka humbur drejtimin e mjetit e për pasojë ka përplasur 2 kalimtarët, të cilët kanë qenë në trotuar. Si pasojë e përplasjes të 2 kanë humbur jetën, një burrë dhe një grua, diku te mosha 40-50 vjeç, të cilët mbeten ende të pa identifikuar nga policia, janë dërguar në morgun e qytetit, aty ku pritet të bëhet edhe identifikimi i tyre. Burri ka humbur jetën në vend, ndërsa gruaja ishte me shenja jete, u transportua drejt spitalit, por nuk mundi dot të mbijetojë dhe humbi jetën pa mbërritur ende në spitalin e traumës. Ndërkohë që policia ka bërë shoqërimin edhe të 2 drejtuesve të mjetit, të cilët janë përfshirë në këtë aksident. Ata ndodhen në komisariatin rrugor, ku po bëhen pyetja e tyre, po ashtu edhe analizat përkatëse për të parë nëse ishin në efektin e alkoolit apo të lëndëve psikotrope. Po ashtu policia do të bëjë edhe këshyrjen e mjeteve për të parë nëse ato kanë qenë në kushte teknike të përshtatshme për drejtim. Duhet thënë ende se pavarësisht të masave të marra nga policia me prezencë të shtuar në aksit rrugore me më shumë lëvizje, po ashtu edhe thirrjet e njëpasnjëshme të policisë për kujdesin që duhet të tregojnë drejtuesit e mjeteve me shpejtësinë, po ashtu edhe me përdorimin e alkoolit. Sërish ky fillim viti nisi me një bilanc as pak pozitiv për sa i përket aksidenteve rrugore. Duhet thënë se aksidenti i pasdites së sotme nuk është i pari. Në 1 janar në zonën e institutit, një mjet ka përplasur një zonjë e cila ishte duke lëvizur me një biciklet në zonën e institutit, ku si pasojë e përplasjes gruaja ka humbur jetën në vend, ndërkohë që është arrestuar edhe drejtuesi i mjetit që shkaktoi këtë aksident. Pavarësisht si që theksova masave që policia merr, duhet thënë se drejtuesit e mjeteve në Shqipëri rish çdo fillim viti bëhen burim aksidentesh duke marrë jetë të pafajshme këmbësorës. Doriana, unë të falenderoj për këtë lidhje direkte, me të patur informacion qoftë edhe për identitetin e viktimave, mund të kemi të tjera lidhje në vazhdim. Faleminderit, Endri.
Jo mëtej ekstradohet nga Tirana drejt Turqisë mësuesi 41 vjeçar mbështetësi i lëvizjes zgyleniste. Autoritetet shqiptare, pas përfundimit të dënimit të tij për hyrje në Shqipëri me pasaportë falsifikuar, ekstraduan kundër dëshirës së tij dhe pse kërkonte azil në vendin tonë. Për herë të parë, një shtetas turk i njohur si mbështetës i lëvizjes Gülen është dëbuar nga Shqipëria duke u dërguar drejt Turqisë. Mësohet se shtetasi turk është Harun Çelik, me profesion mësues, dhe është arrestuar në Rinës 6 muaj më parë, teksa tentoi të kalonte tranzit me një pasaportë të falsifikuar kanadeze. Pasi ka përfunduar dënimin për rreth 5 muajsh për shkeljen e bërë në Shqipëri, turku ishte thënë se do dërgohej në qendrën e azilkërkuesve, pasi kjo ishte edhe dëshira e tij. Por më pas është mbajtur disa orë në drejtorinë e kufirit dhe emigracionit në Laprak, ku dhe struktura posaçme nisin mbrëmjen e së mërkurës drejt aeroportit të Rinasit. Duke qenë se Ankaraja nuk jep dokumenta si pasaporta apo karta identiteti për ata shtetas që ajo i konsideron mbështetës të lëvizjes Gülen, shpesh pjesëtarët e saj zgjedhin dokumenta false për të larguar nga Turqia në drejtim të perëndimit. Burime nga policia shqiptare bëjnë me dije se 42 vjeçari Çelik është deportuar në Turqi pas vojtës së dënimit në Shqipëri për veprën penale përdorimi dokumentave të falsifikuara. Pas përfundimit të dënimit, ligji shqiptar parashikon që shtetasit e huaj të deportohen në vendin e tyre, ndërsa avokati i tij ka pretenduar se nuk ishte kohë të kërkonte azil për klientin e tij. Ky veprim i Tiranës zyrtare ka sjellë edhe reagimin e Partisë Demokratike, e cila deklaron se heshtja dhe zgjedhja e datës 1 janar për këtë veprim na detyrojnë të kërkojmë transparencë të menjëhershme për çfarë po ndodh dhe e përgjigje nëse veprimet e autoriteteve janë në përputhje me ligjet në fuqi, konventin ndërkombëtare dhe të drejtat e njerëzit. Është prioritare për çdo vend demokratik, veçanërisht në procesin e integrimit evropian, të respektojë këto parime, të drejta e detyrime. Shkelja e tyre është kthyer në rregull për qeverinë e korruptuar dhe të inkriminuar të Edi Ramës, thuhet në reagimin e PD-s. Reagim për ngjarjen ka pasur edhe nga eurodeputeti rumune Ramona Strugariu, e cila kritikoi qeverinë shqiptare përmes një statusi në Twitter. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, Shqipëria ka firmosur konventin e Këshillit të Evropës mbi ekstradimin. Për më shumë, ju thoni se Shqipëria është gati për në BE. Atëherë ju lutem respektoni nenin 19.2 të Kartës Europiane për të drejtat themelore dhe mos e ekstradoni Harun Çelik në Turqi. Në shkurt 2015, Kosova doboi 5 shtetas të kërkuar nga Turqia, duke shkaktuar zemërim ndërkombëtar dhe kritika të ashpra nga BE-ja dhe SBA-ja për shkelje të procesit të rregullt ligjor dhe dhunim të drejtave themelore të njerëzit. Kryeministri Ramush Haradinaj në atë kohë shkarkoi kreun në shërbimeve sekrete të vendit, si dhe ministrin e Brendshëm duke pretenduar se nuk kishte pasur dieni për dëbimin. Tragjedi në familjen shqiptare në Australi, babai vret vajzën dhe dhëndrin marmëzjarri pas një sherri në prag të vitit të ri. Pas ngjarjes, babai 55 vjeçar në kushtet e tronditjes së thellë qërçollonte veten dhe ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur natën e ndërimit të viteve në Melbourne të Australisë, ku një shqiptar 55 vjeç ka vrarë vajzën dhe e dhëndrin me armë. Më pas babai Osman Shaptafaj qelloi veten dhe aktualisht ndodhet në gjendje kritike në spital. Vajza Lindita Musaj, 25 vjeç, humbi jetën menjëherë, ndërsa bashkëshorti i saj, 29 vjeç, Veton Musaj, ndëroi jetë një ditë më pas në spital. Çifti kishte vetëm një vit që ishte martuar, por kishin rreth 5 vjet që qëndronin krah njëri tjetrit. Të afërmit dhe miqt i përshkruajnë si një çift mjaft të mirë dhe janë shprehur ndër të tjera se kishin realizuar një dasmë të mrekullueshme. Lindita mësohet se punonte si recepcioniste, ndërsa bashkëshorti i saj Vetoni punonte në një bank. Ndërkohë nuk është bërë ende i ditur motivi i kësaj ngjarjeje, por po hetohet rreth një konflikti të mundshëm në familje. Sa kaq raportohet se në shtëpinë e çiftit natën e ndërimit të viteve ishin të ftuar edhe disa miqe të afërm. Nuk di si t'i bashkoj fjalët, Allahu e di më mirë pse gjërat ndodhin ashtu siç ndodhin, shkroi një i afërm i Vetonit në rrjetin social Facebook. E vetmja gjë që na mban të fortë është besimi në Zot. Si mundet që babai t'i marrë jetën vajzës së tij? Kjo është përtej të kuptuarit, shkruan mëtej ai. Përfshihet nga flakët një shtëpi në lagjën Partizani në Vlorë, zjarri rar rreth orës 8 të mëngjesit në shtëpinë private dhe dyshohet se ka nisur pas një shkëndije elektrike në ambientin e brendshëm të banesës. Në momentin që banesa është përfshirë nga flakët, familjarët kanë qenë zgjuar dhe kanë dalë me shpejtësi jashtë duke shpëtuar pa lëndime. Familjarët apelojnë për ndihmë pasi shtëpia cilësohet e pabanueshme. Jam një zonjë që jam djegu, kuptoj djali që u dogja, sa morëm policit, se unë isja këtu për jashta, po keni mundësi më ndihmoni. Një vit kam këtu, e kam shpinë e dajos, se kam time,
Po keni mundësi të më ndihmoni të më strehoni. Ulorim, na morën pastaj më nxorën me fëmijë, mua me nipër, me mbesa, na nxorën në rrugë për jashtë. Bomble gazit brenda, do shpërthente. Shtëpitë e mia ku do venim ne? Morën fëmijës na linte policia të hynim këtu. Në shtëpitë tona nuk na linte. Po erdhën në kohë, erdhën të gjithë erdhën. Po çdo, flaka ishte në maj. Për 5 minuta këtu plasi flaka ne u dogjëm. Prandaj ju lutem shtetit bashkisë, vini dorën në zemër, jemi fukarenj, punon me bidona, djalin e ka pa punë, burri ka një vit që i ka vdekur, ju lutem shumë vini dorën në zemër, ta ndihmoni në maksimum. Të shikoni fukarenjt, jo ata të pasurit, po bëjnë shtëpi të pasurit. Ndihma që ka ardhur për fukarenjt dhe nuk ka ardhur për të tjerët. Policia e Fierit zbart ngjarjen e ndodhur më 30 dhjetor në fshatin Dukas në Patos, ku 2 shtetas kanë qelluar me armëzjarri në drejtim të një 60 vjeçari, i cili arriti të shpëtonte atentatit. 2 autorët e dyshuar janë arrestuar nga policia pas kallëzimit të marrë nga shtetasi Agron Hoxha, 60 vjeç, se 2 persona kanë qelluar në drejtim të tij me armëzjarri, organizuan punën dhe bën të mundur identifikimin dhe arrestimin e shtetasve, me iniciale AG 34 vjeç dhe VL 34 vjeç, të 2 banues në Patos. Sipas burimeve mësohet se 60 vjeçari sapo kishte dalë nga burgu, ku kishte vuajtur dënimin si bashkëpunëtor në një vrasje të kryer kohë më parë, rreth viteve 90. Ai kishte kryer disa vite burg dhe kishte fituar lirinë, duke mos qenë dhe autori kryesor i krimit. Po kështu mësohet se 2 të ndaluarit sot nga policia janë të afërm të personit që ka vdekur vite më parë. Sipas burimeve nga policia, ata kanë dashur të marrin hak duke i bërë atentat 60 vjeçarit. Banorët e Thumanës janë ende të paqartë për strehimin e tyre me bonus qeraje. Madje ata kanë bërë një grevurie 24 orëshe kundër vendimit të bashkisë për dalje nga ambientet e hotelit në datën 3 janar. Për situatën ka reaguar kryebashkiaku i Krujës, Artur Bushi, i cili, i pyetur nga News24, fajson opozitën që sipas tij ka keq informuar banorët duke i përdorur politikisht. Një ditë para vitit të ri, banorët e Thumanës të strehuar në hotelet e Shëngjinit deklaruan për News24 se ishin lajmëruar nga pushteti vendor që në datën 3 janar të linin ambientet e hoteleve në Shëngjin, ku dhe ishin strehuar provizorisht dhe të kërkonin shtëpi me bonus qeraje. Lajmi i bashkisë nuk u përtyp as pak mirë nga banorët, të cilët për një ditë refuzuan edhe ushqimin në shenjë indinjate. Nesër mëngjes na ka thënë kryetari i bashkisë, delni kërkoni për shtëpia, këtë afrit uj, ku të shkojon? Unë se kam burrin, jam me 5 kalamaj, me jetima, jam 3 çuna i vajzë. Vetëm pas grevës urisë 24 orëshe, banorët kanë mundur të takojnë kryebashkiakun e Krujës Artur Bushi, prej të cilit kanë marrë premtime se do t'i ndihmoj për sistemimin në shtëpi me qera. Një ditë 24 orë na refuzuam bukën mens që na jepi të rrugëzgjidhje. Efektin e dha sekretari i bashkisë erdhi na takoi. Ka premtuar që do të njëmojnë dhe ato që nuk kanë mundësi me gjë, na ka thënë që do të lodhëm e të ushqojnë. Sa do ta arrihet kjo? Në një bisedë telefonike në News24, kryebashkiaku i Krujës Artur Bushi fajsoi opozitën që sipas tij po manipulon banorët e Thumanës me shpifje të paqëna për bonusin e qeras. Mbrëm kam qenë vetë deri vonë në takim me ta dhe i kam sqaruar me detaje. Do t'jemi pranë tyre deri në fund të procesit me marrjen e shtëpisë së re. Janë keq informuar dhe përdorur me shpifje lloj-lloj nga jashtë të quajtura opozit, duke përmendur edhe vlera bonusi qeraje të paqëna dhe të sajuara. Por siç e thash, i kam sqaruar vetë të gjithë dhe do të sistemohen të gjithë me bonus qeraje të paguar nga ne deri ditën që do të marrin shtëpinë e re. Por vetë banorët thonë se nuk janë qetësuar as pak nga biseda me kryebashkiakun, pasi ende nuk e din se sa është bonusi i qeras dhe si do të mund të gjejnë një shtëpi bosh në mes të dimrit. Nëse na shesin, shkoj të marr fëmijët, shkoj të mytëm det, s'kam ku të shkoj. Nuk keni ku të shkoni? Ku do të hek? S'kam. Dimi qera keni gjetë? S'kena gjetë, s'kam ku me gjetë, jam vetë i teti, ku ta gjejnë shtëpi. Kanë edhe traumën e personit të vdekur, të familjarëve të tjerë me radhë. Fëmija, adoleshent, të cilët janë me të vërtet me një rrezikshmëri të lartë për vetvrasje. Familjet e prekura nga tërmeti e pritën në çadra natën e ndrimit të viteve. 6 pjesëtarët e familjes Lika nga fshati Malbard në Kurbin thanë se po i kalojnë ditët dhe netët me shumë vështirësi dhe i bëjnë thirrje qeverisë të rindërtojë banesën e shkatruar.
Viti I ri e gjen familjen Lika me 6 anëtar në një çadër, pasi tërmeti 26 nëntorit I dëmtoi shtëpinë duke e lënë qiell të hapur. Në fshatin Malbar të Kurbinit, kryefamiljari Besnik Lika tregon vështirësitë që po kalon familja e tij në këto ditë të ftohta dimri. S'kena as ngroja as sen. Na kanë thonë që do të bëjmë ato mundze, s'na kanë pronë. Unë I bëj apel shtetit. Je më rrallë parë për shtëpinë. Me mos shtëpinë. Me qerasun hik. Se kam në gjatë gjallë, se në leguam për I fshati. Më pronoj çadër tjetër. Se tjetë dimnore, se kja verore. E zonja e shtëpisë Mira Lika tregon se fëmijët kërkonin që të ndiznin pemën e vitit të ri dhe të festonin edhe ata si bashkëmoshatarët e tyre, por ishte e pamundur në këto kushte. Problemi është se shefi I fëmijëve thoshte një po na nis pemën, jo po këtu, jo po atje, po ku më nis këtu? Këtu s'kes korrent as gjë, u kam prusa për formë këtu, ne po. Shefi I fëmijëve. Është vështirë që ndrohet këtu? Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Dihet, s'ka nevojë për koment. Rrezikohen fëmijët nga të ftohtit? Patjetër, shife si kullët. Patjetër. Cili është apeli që I bëni ju instancave përkatëse? Gjithë apeli është vetëm ke shtëpia. Pak metra më tutje në një çadër tjetër verore, kaloi natën edhe ama e Besnikut, Zoje Lika. Edhe pse e moshuar, ajo tregon se nuk ka parë kurrë më parë vështirësi të tillë në këtë ditë festash. Zotin ma shumë ma nuk kamina. Si mës me pasti që pas jam pala lajna. Qithë në të ndu drithu të që gjonë qitë. Kërkush ka me pashpaj. Kërkush nuk ka arë të sini të hekesh. Nuk dua si sen dhe me pashpaj. Si jem veti gjashti me përkrahe. Ju jeni e moshuar. Mbani mend të keni kaluar ndonjë vit të ri më të vështirë se ky? Pasha Zotin jorti. Unë jam me mbëshu, kam pa hallë se dush. E njëjta situatë është edhe në fushë Mamuras, ku Aslan dhe Drita Sala tregojnë se nga frika se mos u vjedhin banesat, nuk janë strehuar në hotele. Unë s'lëviz dot nga shtëpia se kam baktin, se sonda është në rrimi viteve hajdudhe në rreth rrotull, kështu se pjesëtar tjerë të familjes I kam shpërnda ke motra, ke miste e vllajt, e nonën 80 vjeçë me ilaçe, ke motra poshtu, vajzën time poshtu, djalin poshtu. Ne do të kalojmë natën e vitit të ri, do ta kalojmë në çadër. Vështirë e kina, me vështirësi të mëdha, pa ngrofi pas I gjan. Pa drita. Pa drita, të viti si të vjerë kina qef shpresojmë për shtëpi. Me 10 banorë në qarkun e Lezhës të prekur nga tërmeti, e kaluan natën e ndërrimit të viteve në çadër. Ata bëjnë të njëjtin apel ndaj instancave përkatëse që të rindërtojnë shtëpitë e tyre. News24 ishte në lagjet më të prekura nga tërmeti në Durrës. Gazetaria Klodiana Axhia ka biseduar me disa qytetarë të cilët janë rikthyer në banesat e shkatruara në mëngjesin e datës 1 janar për t'i parë ato. Ato thonë se ndjejnë mall për shtëpitë, ndërsa të tjerë janë në kërkim të një banese të re me qira dhe po mundohen të lënë pas ngarkesën negative psikologjike të javëve të fundit dhe gjurmët e tërmetit. Dursakët e kanë pritur natën e ndërrimit të viteve me shpresën se viti I ri 2020 do të sjellë ndryshime thelbësore në jetën e tyre, pas tërmetit të 26 nëntorit. Të paktën 3500 familje deri tani kanë aplikuar në Bashkinë e Durrësit për të përfituar bonusin e qeras, sipas personave që kanë familje. Këto familje janë zhvendosur nga apartamentet e tyre, të cilët kanë dalë të pabanueshëm nga grupet e inspektimit. Janë me qindra dhe mira familje, të cilat natën e ndërrimit të viteve kanë kaluar të afërmit e tyre, në për hotele apo edhe në shtëpit me qerat të cilat kanë zënë me njëherë pasi janë shpërngulur prej apartamenteve. Por shumica e dursakëve thonë se nata e ndërrimit të viteve ka patur mjaft trishtim, për aq kohë sa ata nuk janë mbledhur në shtëpit e tyre, në apartamentet të cilët janë krejtësisht të boshatisur. Janë lagje të tëra në Durrës, të cilat kanë qenë të boshatisura mbrëmjen e shkuar pa asnjë prej familjarëve të cilët kanë festuar në ambiente të ndryshme. Si vjetë që në hallat të mblat. Jemi shumë keq. Pse? Po në janë shkatruar shtëpitë të gjitha. Shumë bosh, pak vakët. Shpresoj që qeveria jonë edhe njerëzit ta kuptojnë, domethënë sa rëndësishme janë standardet e ndërtimeve edhe çdo lloj tjetër standardi për vendet sismike.
Apartamentet të tëra bosh, pallatet të gjithë zbrazur të paktën prej një muaji. Kjo është atmosfera e zymë që mbizotëron në lagje numër 18 në Durrës në ditën e parë të vitit 2020. Banorët e kësaj lagje pothuajse janë shpërngulur të gjithë menjëherë pas tërmetit të 26 nëntorit, pasi apartamentet e tyre kanë dalë të pabanueshëm. Kudo në këtë lagje ka shkatërim, të paktën janë zërat e qytetarëve. Është mëngjesi i 2020-s. Ne shikojmë në banesën tuaj. Sa po keni hyrë? Është traditë që të hynin që në mëngjes? Po, erdhëm për të shikuar herë si gjendjen dhe marrëm në plaçk që të hekmi dhe të montojmë në shpinë tjetër me qeraku do ikje. Se traditë nuk festuam në shpinë tonë, ishëm... Ku festuam? Festuam të Vjera, se nuk ishëm ku të festojmë tjetër ku. Për momentin jem të kërkuar, por është i qikë problemet të shpijet me qera, se i kanë ngritën çmimet, nuk ka shpija të kërkuar. Që i mujem të i shok, unë me nusë me dy kalamajt flenë, dy kalamajt binjak i kam të Vjera, rrinat atë dy, se kanë frikë. Goca nuk afrohet afer palatit, kur televizion këtë e thëtë mos më afro afer, ka angth. Si ishte këtë vit i ri? Vit më kotë që s'bot fjalë kotë fare. Viti i frikshëm, shqyqy se kemi përshtu i në ratë parë, pëstaj tjerat avash, që të them. Më të ndrejtën, leqëm nga ka mërmalli, se shpja jonë më, djerë se që kemi punu, po vjeki që s'kam që të them. Trishtimi është e vërtejta, jo, po që me bo. Duket sikur të është në farë gjendje lufte, kuptohet, bashkëdisur, qetësi, askush nuk lëviz në lagje. Ky është një prej pallateve në lagje numër 18, të cilit grupi i inspektimit i ka vënë kryqen e verdh. Ende nuk është përcaktuar nëse pallati do të shembet apo do të rikonstruktohet, ndërsa në natën e ndërrimit të viteve, brenda në apartamentet e këtij pallati ka patur familje që kanë kaluar festën e ndërrimit të viteve. Ku i kaluat mbrëmjen e ndërrimit të viteve? Mbrëm, ku ishin? Ka më kënaqësi kur jetë shtëpia jote? Se s'ka ndonjë çaj jetë madhe ka. Merri çikrani çik çimente, çik gëlqere dhe fillo avash. Ktu kanë vënë një shenjë të verdh aty. Do të bëri parime. Po neve nuk jemi të sigurt për vetë tonë. Tashive neve na duket sikur ka ikur njëri kështu, tjetri kështu. Po nuk jemi të sigurt, to shikohet me aparaturë, nuk shikohet me sy. Për shqiptarët inshallah kjo 2019 mos u përsëritet më. Edhe inshallah sa më pak dëme që të ketë dhe të jenë të gjithë të gëzuar. Zoti na i bëf sa më parë shtëpit. A keni shpresë nga qeveria? Po shpresa kemi po. Ai thot për një vit ku do linë për një vit. Festa e Krishtlindjes dhe vitit të ri, ashtu siç tashmë është bërë traditë në zonën veriore të Pukës, edhe këtë vit solli aksionin Askush ndërne pa festa. Nisma humanitare e artistit Fran Gjoka dhe gazetarit e News24 Ermir Mehaj ju vjen në ndihmë rreth 150 familjeve në varfëri ekstreme në të gjithë zonën, duke dërguar atmosferën e festave dhe në tryezat e mbetura bosh. Materiali në vijim ju njeh me detajet e këtij aksioni humanitar. Familjet në varfëri ekstreme në zonat veriore të Pukës dhe Fusharzit, edhe këto fund vit festat po i festojnë si gjithë të tjerët. Askush ndër ne pa festa. Kjo është nisma humane e ndërmarrë për të 4 vit radhazi në ndihmë të varfërve nga artisti pukian Fran Gjoka, me banim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në bashkëpunim me gazetarin e News24 Ermir Mehaj. Kësaj ndihme në prag Krishtlindjes dhe vitit të ri 2020, ju gëzuan rreth 150 familje në varfëri ekstreme, që nga Fjerza e Largët, në fshatrat i Ball, Blerim, Qafmali, Rapës, Qelës, Lufqeret, Gjegjan, si dhe në qytetet e Pukës dhe Fusharzit. Nuk janë pak ato familje të cilët i presin me ankth festat për shkak të pamundësisë ekonomike, që shpesh mbizotron në këto familje dhe krijon një situatë as pak normale kryesisht të prindërve përballë fëmijëve që nuk ka një përgjigje
kur pyeten se si do t'i festojnë festat në familjet e tyre. Ndaj me një paket ushqimore të bollshme, e cila përmban të gjithë artikujt për një festë normale, ne kemi shkuar fshat në fshat edhe këtë fund viti duke përcjell pra pak shpresë, pak gëzim për këto familje. Ne dim shumë mirë bashkë me Franin se kjo nuk është zgjidhje, por është një zgjidhje momentale, është një gëzim, është një hare, por është edhe një festë që askush nuk duhet të privohet, pra ndaj edhe Franin nga ekonomia e vetë personale, familjare, çdo vit, pra e ka kthyer në traditë aksionin ton të përvitshëm, askush ndër ne pa festa. Ndër përfituesit ka plot histori të trishta, njerëz të sëmurë në vetmi, që pa përkrahje e mbështetje kanë mbetur mes malesh duke jetuar si të mundin. Nuk kemi rrugë makine, s'kemi shpëj, s'kemi asë një lloj kondite si njeri, me jetu. Vetëm se rrim në zabelta që, rrim në pyet si ka flegra. Po si bëni kur vjen shi? Më ta, më shiju që si t'i jashtë, të bote, të doshme në mrapa, tere, për i qfit kur vjen. Po bora, jo më kesh, se merë se hu që kënë dhe po bora. Në total, rreth 10 tonë ushqime, e po kaq mielë dhe fruta, pije e ëmbëlsira që kanë shkuar për këto familje. Fytyra të qeshura, fëmijë të gëzuar dhe në fund plot dhurata. Po falenderoj Frank Gjoks, ton juvet si na keni ndihmu, e keni ardhur për ndihma e për gjëna u lumt. Aja po s'fo që ne e bërë, a kon, e ka me kon. Ndërej shumë, jashtë mase, po që të njëmë se na japin. Nuk kena mundësi të atë në të gjona, me bo festin. As kushtin, as vitin. Në falenderoj shumë. Djallin e borë kam të smunë të di. E në vjera shashtë në lumë, për borën e kam të smunë, djallin kam në më halë. Një më zotit asë në falë më. I falim njerës ati Franxhoks, me se mi jetu asistent vetë as pull s'kam. Se t'ju sheni pull me pre. Shumë mirë që ku ke për baklavën, e ke për gjitha, u falim njerës të gjithve. Si intereso për mu. Për një thmi, e për një plak. Nuk kam pas mundësi se në konë pa punë e kete, falim njerës nga ju. Shumë falim njerës për ati, Krishti e një moftë, ku do si tjetë. Falim njerës për ti, për Franxhoks. Në ka dhe mu për gjithë vjetë me rastën e festave. Zotin i moft, ata e ju edhe shumë familjes për pejti, për një me sinë në gada. Për kontribuesin kjo ka shoqëruar aksionin e këtyre ditëve në çdo fshat të Pukës, ku bërriti ndihma e humanistit Franxhoka. Por Pukjanin bujar Franxhoka çdo gjë ka nisur nga lidhja e tij me vendlindjen, në të cilën angazhimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbaj larg prej 24 vitesh. Ndonë se jetoi për 25 vite në mërgimin e largët, në tokën e bekuar të Amerikës, asnjëherë dhe për asnjë qast, malli dhe dashuria nuk u larguan nga shpirti dhe zemra ime për Shqipërinë dhe për Pukën time të dashur. Duke falenderuar përzemërsisht këtë vend të bekuar ku jetoj, duke falenderuar nga shpirti dhe zemra familjen time të shtrenjtë dhe disa miq të dashur dhe bujar, po mundohem të bëj sadopak që të jem afër familjeve të varfra pukjane në këtë ditë të mëdha të Krishtlindjes dhe të vitit të ri që t'i festojnë si gjithë të tjerët. Uroj nga shpirti dhe zemra që skamja dhe mjerimi në ato familje, jo vetëm pukjane, por mbar shqiptare, të jenë sa më pak dhe as pak. Nismëtarët dhe organizatorët e ndihmës së solidaritetit në Puk urojnë dhe shpresojnë shumë se nën këtë shembull të veprojnë edhe emigrantë të tjerë nga e gjithë Shqipëria, të cilët me një kontribut të vogël mund të japin një ndihmë të madhe, kryesisht në rast të festash, si Krishtlindje apo vitin e ri. Lut Zotin që ky vit i ri t'ju sjellë shëndet, bekim, lumturi, gëzim dhe realizim të të gjitha dëshirave tuaja që keni në zemër. Me shpresën që aksioni jonë çdo vit do vi duke u zvogëluar
për shkak ndoshta të rritjes së mirëqenies, unë në emrin tim personal, por edhe në emrin e Franit, ju uroj të gjithë familjeve të skamura në veçanti, por të gjithë familjeve në Fusharës, por dhe në mbar Shqipërinë. Qoftë 2020 një vit i mbar, një vit i begat dhe me më shumë mirëqenie për çdo familje shqiptare. Mos harrojmë, Shqipëria është e pasur, ndaj edhe shqiptar duhet të jenë të tillë. E për shumë vjetë festet e kosh i Elbi, me zi përin, kaj keni, e me zirë, kaj keni jo në monë. Shqipëria beson se presidenca kroate e Bashkimit Evropian do të shtyjë përpara procesin e integrimit evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi në letrën drejtuar homologut kroat Gordan Jandroković shpreh bindjen se Kroacia do të bëjë gjithçka mbi çeljen e negociatave për anëtarësim. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi beson se presidenca kroate e Bashkimit Evropian do të shtyjë përpara agjendën e integrimit evropian të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Në një letër drejtuar homologut kroat Gordan Jandroković me rastin e presidencës së Bashkimit Evropian, kryeparlamentari Ruçi thekson se kjo përbën një sprovë të vështirë, por edhe domethënë se që vetëm 7 vite pas pranimit si anëtare e familjes evropiane, Kroacia merr kryesimin e saj. Shqipëria ka pritur me entuziazëm dhe besim prioritetet e presidencës kroate, bërë të njohur nga ju dhe autoritetet e larta shtetërore, Europë që zhvillon, Europë që lidh, Europë që mbron, Europë që ndikon, sipas vizionit, një Europë e fortë në një botë plus sfida. Ky vizion dhe këto prioritete janë në koherencë me agjendën e re strategjike të Këshillit Evropian 2019-2024 dhe direktivat politike të Komisionit Evropian. Ne kemi besim se Parlamenti dhe Qeveria e Kroacisë, si dhe ju personalisht, siç edhe keni shpallur, do t'i kushtoni vëmendje që i takon avancimit të agjendës evropiane të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Kreu i Kuvendit Ruçi kujton mungesën e një vendimi për çeljen e negociatave për anëtarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian në mbledhjen e tetorit të Këshillit Evropian. Megjithatë, ai nënvizon se institucionet shqiptare janë përfshirë në një agjendë reformash të guximshme, gjithëpërfshirëse kombëtare në prioritetet kyçe të integrimit dhe kanë arritur rezultate të dukshme, të prekshme, të vlerësuara nga Parlamenti dhe Komisioni Evropian, të cilët rekomanduan çeljen e negociatave të anëtarësimit në mbledhjen e tetorit 2019. Edhe pse Këshilli Evropian nuk arriti të rekomandonte çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në mbledhjen e 17-18 tetorit 2019, kjo nuk na ka dekurajuar, por përkundrazi na ka mobilizuar më shumë dhe na ka rritur ndjenjën e përgjegjësisë për integrimin evropian të Shqipërisë. Në letrën drejtuar kreut të Parlamentit kroat Jandroković, numri 1 i Kuvendit të Shqipërisë shpreh bindjen se Kroacia do të bëjë gjithçka që vendimi për çeljen e negociatave për anëtarësim të merret brenda 6 mujorit të presidencës kroate të Bashkimit Evropian. Unë shpreh bindje se presidenca kroate do të jetë presidenca e përshpejtimit të integrimit të Ballkanit Perëndimor dhe se gjatë presidencës suaj do të çelen negociatat e anëtarësimit me Shqipërinë. Kroacia do t'i arrijë me siguri që vendet skeptike të kapërcejnë barrierat konceptuale, jo realiste, dhe t'i bindë ato se rajoni ynë është një vlerë e shtuar e Bashkimit Evropian dhe qytetërimit perëndimor. Shqipëria ka marrë drejtimin e OSBE-s, Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë. Agjencia gjermane Lajmeve DPA shkruan se shteti ballkanik ka kaluar një transformim të vështirë pas rënies së regjimit komunist dhe OSBE-ja ka një mision në Shqipëri që po punon me staf ndërkombëtar dhe vendor për të lehtësuar konfliktet e vazhdueshme midis bllokeve politike. Në mesnat, Shqipëria mori drejtimin e karrigës së Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë OSBE nga Slovakia. Mandati do të zgjas për 1 vit, ndërsa Suedia do ta pasojë në vitin 2021. Shqipëria është e vendosur të kontribuojë në sigurinë dhe stabilitetin e kontinentit si drejtuese e OSBE-s, tha ministri i jashtëm shqiptar në detyrë Gen Sakaj në Vjenë gjatë muajit korrik të vitit kaluar. Agjencia gjermane e lajmeve DPA shkruan se shteti ballkanik ka kaluar një transformim të vështirë pas rënies së regjimit komunist, veçanërisht të ngurtë gati 30 vjet më parë. Për shkak të problemeve të vazhdueshme, OSBE-ja ka një mision në Shqipëri që po punon me staf ndërkombëtar dhe vendor për të lehtësuar konfliktet e vazhdueshme midis bllokeve politike. Kryeministri Edi Rama i Partisë Socialiste aktualisht po qeveris pa një opozitë parlamentare, sepse Partia Demokratike e Krahut të Djathtë bojkotoi parlamentin. Zgjedhjet lokale në qershor 2019 gjithashtu
u zhvilluan pa opozitën, e cila akuzon Partinë Socialiste për vjedhje të votave. Siç thuhet, korrupsioni dhe krimi i organizuar janë infiltruar në politik. Detyrat e OSBE-s janë të shumëllojshme dhe ato nisin nga vëzhgimi i zgjedhjeve, lufta për të ruajtur lirinë e shtypit, mbrojtja e të drejtave të pakicave e të tjerë. Kemë rritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër ju rikujtoj si gjithmonë të klikoni në balkanweb.com. Aty njiheni në korale me lajmet më të fundit. Keni mundësi të dëgjoni online Radio News 24 apo të shfletoni online gazetën shqiptare. Gjithashtu mund të na ndiqni duke klikuar në live streamin ton. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.